Përshëndetje Misha, ku takohemi edhe sot në përmbledhjen ditore të Style Star. Jam me dy të ftuarit e mi shumë dashur në fakt, sepse tani gara është ngushtuar, me dy fituese dhe e bukur është që kanë fituar njëri pas tjetrit. Fillimisht ka qenë Armida, pastaj Ingridi. Tani sim pak me apo tani sim me Zonjusha si. Okay. Zonjusha e para. Zonjusha Armida. Shiko, herën e kaluar më more studion, më more terenin edhe bëre intervistën vetëm. Edhe prandaj thash si mundet Armida të fitoj në Style Star dhe unë mos ta intervistoj. Prandaj të tritëm sot. Po manifestoja depotimin tim në televizion e shqiptare. Me vërtet pëlqen gazetaria? Më pëlqen. Domethënë më pëlqen ajo ideja që të jem në qendër të vëmendjes. E këtë kemi kuptuar, por media. Por është ideja që unë nuk e kërkoj, më vjen vetë vëmendja. Okay. Domethënë nuk dua, oh, shiko se jam unë këtu. Vjen vetë, dashje pa dashje. Ke qenë me ne që në fillim të programit, që ku ka startuar Style Star, më tregu pak, fitore erit pak me vonesë. Erdi shumë e vonesë. Erdi shumë e vonesë. Sepse po thuajse po shkojmë drejt finales dhe mendoj që ne kemi diskutuar që duhet kishte ardhur shumë më parë, ndoshta që në puntatën e tretë. Dhe edhe të katërtën. Po, jam shumë të marrëse, e di. Po. Por e vërteta s'duhet nuk fshihet edhe nëse ne duam, gjithsesi. Po çfarë të pengoj ty për të qenë fituese? Pam për pak se ti të vëjë. Besoj që të gjithë kanë vënë re që mua më pengojnë shumë votat e konkurrentëve. Pra unë nuk kam miqësi. Okej. Okay. Përveç Ingridit që e kemi të vjetër, është dora jonë. E do të tregoni pak për të miqësin tuaj, se shumë pak njerëz e dinë që Ingridi dhe Armida kanë qenë shok. Madje më duket se Ingridi kur ka ardhur në fillim të orës, ka qenë edhe jemi akoma. Patjetër, por kur ka ardhur në fillimet e audicion, ka ardhur për të shoqëruar Armidën dhe ne na tërhoqi vëmendjen, ishte një djalë me shumë stil që më pas u bë edhe pjesë e Style Star, po do t'rregoj më vonë. Po? Do më thënë, kur u tha që fitoja unë, e doja shumë fitore, normalisht. Dhe mendoj që e meritoja shumë. Dhe kur erdhi isha okay më në fund, se të shkojnë kaq shumë puntata dhe ndihesh sikur ti nuk po shpërblesh për të gjitha të kohën që po harxhon për të marrë, do më thënë, kalon një javë. Dhe unë kam lënë pas dore shkollën, të thuash, punën. Dhe isha fokusuar 100% dhe nuk po më shpërblehej. Dhe nuk është se po më vinte inati nga juria, po më vinte inati nga konkurentët. E kuptoj. Se po fillonin çdo puntatë të tregonin ato fytyrën e tyre të vërtetë, xhelozinë që po i mbyste. Okej. Okay. Më bezdiste shumë kjo gjëja, po që besoj se do vazhdojnë kështu dhe fjalët e mia nuk kanë ndikuar të asnjëri. Duket sikur thjesht nuk ju bëjnë përshtypje. Po, nuk është e vërtet, nuk mendoj që është e vërtet. Ingrid, për ty, erdi në kohën e dur, e kërkoje ti, e doje fitoren, pra doje të shpallishe një natë fitues. Unë kam qenë gati mbaj me 2-3 puntata, kam qenë afër fitores, kam përsypjen për 0.1 pik, diçka e tillë, një pik ka lëviz. E rëndësishme për mu ka qenë që të vazhdoja, tjepja më të mirën, e rëndësishme ka qenë që në këtë emision t'jap diçka ndryshe, t'sjell diçka ndryshe. Në momentin që erdhi fitoria këtë javë, realisht u ndjeva mirë. Ishte me një temë goxha provokuese. Ishte një triumf i bukur. Fitoria në fund do ishte akoma dhe më e bukur, por që e shijova, se unë e mbaj mend. Po, e shijova goxha shumë. Më në fund më duk sikur në vërtet kisha bo diçka që ndoshta ja ka vlerë. Si se vë kapelja? Edhe si zë? Jo, kjo është form çante faktikisht. Ishte, jam shi që bërë. Ishte momentin e fundit, po këtu kanë ca kujtimet vogle që i ka marrë mitë. Me të vërtet, po mi të regoni se bukur, nuk e dja, është më surprizon këtë dja, gjithë, ma qëra kujtime është, ja? Atëherë, si fit... Të frasin pak për misin tuaj, sa vite keni fëmijeni? 10 vite. Po shiko, më pëlqen shumë që nuk është vënë re në program kjo gjë. Pra ju, nëse ti Ingrid, nëse se pëlqen shumë një veshje të Armidës, nuk është se je i detyruar ti vësh asaj një pesë, se është një shoqja jote e vjetër apo dhana sjelltas. Po jam munduar domethënë ta ndaj këtë pjesë, mos të bëj atë që kanë bërë konkurrentët e tjerë, që besoj e kanë vënë të gjithë gjatë puntatës së kaluar, kur Elisiana, Kleopatra, Dea dhe
entoleta, po i vendosin 4 dhe 5 njëra tjetrës, dërkohë që ishin jashtë teme totalisht, asnjëra nga ato nuk ishte veshur lingerie, kurse mua Choixi dhe Ingridit nuk na vendosin nota maksimale, sepse ne nuk jemi asnjëri pjesë aleancës së tyre, mund ta them me plot gojë tashmë. E kuptova. Dhe un nuk dua të jem kështu, dua të jem shumë e drejtë me gjithë siç kam qenë deri tani. Ok, është një rrugë që ke zgjedhur e vështirë, por mendoj që në fund do e marr. Ndoshta pak vonë, po do ta marr edhe shpërblimin e kësaj. Nuk mendoj se ecin gjithmonë këto që nuk janë të drejtë. Ok. Jasa. Më lë gjithmonë goja, por nuk di. Jasa, ne jo më them diçka, të lutem. Më thuaj. Unë marr Midën, siç e tha dhe Armida vet, ka gati 10 vite që njifën. 10 vite. Edhe nëse mund të rikthej kohën mbrapa, ky mund të jetë ndoshta momenti më i bukur jetës time. Okej. Okay. Për vetë faktin se jemi të dy me skenë. Unë i kam thënë diçka Armidës, nuk e di si është Armida me memorien, nëse ka harruar apo jo. Unë i kam thënë që për mua je Victoria Beckham e Dibrës, sepse realisht në momentin që unë e kam njoft, që në momentin që kam njoft, Armida ka qenë gjithmonë e goca që deshte të të eksplorote, dhe është të cilë diçka ndryshe, ka pas gjithmona të guzim. Duke qenë së unë isha më i math, unë kam qenë edhe në Outdoor Ambassador, në World Vision, kam qenë... Kemi qenë të dy. Kemi qenë të dy bashk, edhe... A ty jeni një orë, si ka një sërmisia jo? Unë jam humbur, në ca pushime që ishim ne. Wow! Unë mërësha me bikqyre në fmiva, do ko. Dhe unë isha fmi. Kisha gati 7 vite diferencë më shumë së Armida. Edhe kisha Armidën, vlajnë Armidës e një grup tjetër. Okej. Por asisht atë natë humet Armida. Në fakt, unë isha në gjumë, nuk isha humbur, po isha shumë e temperaturë. Edhe ju them prindërve të mi, ishte i konferencë ndërkohë dhe ju them që unë po iki të fle. Ka qenë në faqë që po ndërpres, ka qenë atë natë duke se ka qenë tips filate po, për misë. Po, ku fitova. Okay. Dhe unë ju them kisha shumë temperaturë, isha diku nga dielli, ishte verë, pike vapës, dhe ju them që po iki të fle, por asiri s'më kishte dëgjuar. E kuptaj. Kupton, edhe gjithë ishin alarmuar, Armida, Armida, ku iku. Dhe ndërkohë një nga fëmijët e tjerë që ishte aty e kishte dëgjuar që unë isha në gjumë. Dhe ju kishte thënë ndërkohë që unë po kërkoja. Ky po kërkon të gjitha ndej. Në përpishin jashtë se në bajmet kemi qenë po gradec. Unë që përshkoja të liqenit thash o zot larëshop mos është mëtë. Ja ku që dreqi. Isha si një polimbar i vërtet. Nëse në dyqen është goxha i vështirë noti, po dhe pastaj të gjetën ty. Më gjeti mami, mami po merrte me të mira, ndërkohë kur zbrita poshtë hoteli, babi po mbërtiste, si s'na lajmëron, po që unë isha po të thash. Okay. Edhe i kishim konkursin e që do shpallesh te Miss dhe Mister i aty kompeticionit që zhvilloi atyre dhe pastaj ngriti më vendosi shëritin si Miss. E bukura është mundur vetëm në Lewis Medical Center, sepse aty ecin paralelisht mjekësia dhe kirurgjia, por për të njohur dhe juve më mirë me çmimet promocionale, duhet të ndiqni dhe të shkoni në faqet e rrjeteve të tyre sociale. Mos harroni vetëm Lewis Medical Center. Tani, më tregoni pak kujtimet që keni me njëri tjetrin se ishte shumë interesante. Çfarë ka aty? Unë zgjodha sot vetëm ndaj pjesë burgu kujtimeve. A ti ka ishte shenda i kërës? Jo, jo, personalisht jom shumë të shenda. Edhe du të them që vërtet miqësia ekziston, miqësia vërtet. Po ne këtë program jemi mundu që të pak të në të shojmë vetën si konkurent edhe të shojmë kuptime që letë të fitojë më i mirë, jo ta miqësinë e kemi jashtë programi. Edhe ndoshta arsyeja që unë i vendosë herën e fundit dy Armidën, ndoshta dhe se meritote, ndoshta meritote 5, 4, e vuna për vetë faktin që të tregojmë që shive se ne këtu nuk jemi për të bo me i farë forme që të shtiremi apo të bëjmë njëri tjetërin. Edhe pse unë ja thash Armidën herën e fundit, thash dersa që të kthej wrestling, po mi farë formi ishte për të regu që ne në këtë program
jemi konkurent. E u mërzit në fakt nga dyshi, mërzitet nga dyshi. E di që e mërzit, e di që e mërzit, po besoj e di që kam bërë shumë gabim se unë e gjykoj kur i vë dyshi apo sepse me vërtetë s'më pëlqen. S'më pëlqen, okay. Dhe kishte ngatruar çik temë se më kishte dalë te veshjet popullore atëra. Dhe nuk më pëlqeu. Mirë, konsultoheni ju të dy për shkak jo, Diana në tregonin e një kështu. Sinqerisht asnjëherë për këtë lloj pjesë asnjëherë. Nuk kena fort, mund të kena fort. Okej, dhe stile të ndryshme në fakt. Po, jemi jeni totalisht ndryshe. Jemi tamam stile ndryshe. Atëherë kjo është një nga punimet le të themi që ka pasur Mida për ditëlindje, kur kisha nuk e majë mend sa vjeç kisha. Kjo ka qenë një kuti. Jonik je ndryshe i veçantë, njeriu i vetëm me cilën flas lishëm, kopja ime për mënyrën se si mendojmë, këshilltari im për këto dy muajt e fundit, i vetmi që i ka rezistuar kohës, i vetmi njeri te cilet i besoj, miku im më i mirë, oh sa i bukur. Kam dhe këto foton, po duke qenë se nuk e di sa vjeç kemi qenë këto. Sa të vegjël. Po nuk duken, nuk shish, duken, se ti pse çe ke bërë foto si është zbardhë shumë zbardhër. Po. Jo ca kujtimet që për mua personalisht më ngelin gjata dhe besoj unë aty do të kem qenë 16 ose 15. Okej. Okay. Diçka e tillë. Tani më na tregu pak ditën kur erdhe e shoqërove te Style Star. Un pa ta marr me vete Elena, vajzën që interpretoi me mua gjatë temës që ne kishim komunizmit. Se është një ndër shoqjet e mia më të mira, e thash edhe kolege, edhe shoqje shkolle, shoqje jashtë punës prap, edhe Ingridin që është shoku im prej kaq shumë vitesh. Dhe unë doja të merrja dy nga njerëzit që janë pothuajse gjatë gjithë kohës prezent në jetën time, normalisht s'mund të merrja tjetër. Dhe Ingridi më ishte veshur atë ditë, domethënë tamam ashtu si dia. Ishte konkurrent. Edhe ra në sy, po, ra në sy produksionit. Dhe unë domethënë kur më tha që shikoj se më than që të futem edhe unë, unë ishte parë që isha ok, super, do kemi njëri që njoh, sepse unë doja që të vinte edhe Elena me mua, por që nuk pranoi kategorikisht. Dhe paktën erdhi Ingridi. Po nga ana jote si e kujton atë ditë kur tërhoqe vëmendjen tonë dhe pastaj u bëre pjesë e programit. Nuk e di, më e mend atë ditë te pjesa e provave që po bonin të audicionet. Nuk e di, isha shumë, po ndjesha shumë cool, shumë maj, haj, isha shumë rehat. Nuk e di, në ato momente e shijova maksimalisht edhe në momentin që më thanë për pjesën që ose do t'jesh pjesë e Style Starit, thash, nuk e mendova dy herë, madje që nga momenti që po përzjedheshin, po insistoja akoma më shumë që dal, kisha i veshje normale, ditë me kostume dhe po, shumë, po gjithsesi ishte shumë i veçantë. Kisha ndjek malumën atë ditë. Isha tamam profili i malumës. Mbaj mend duket sa kisha ardhur nga koncerti. Kishte i ditë që kishte ndodhur koncerti i malumës, edhe disha timitoj atë. Okay. Dhe arritet, tërhoqë vëmendjen tonë. Fakt, më thoni pak, cila ka qenë puntata më e vështirë për ju deri tani në Style Star, që jeni lodhur shumë, jeni stërmunduar, nuk jeni marrë pikët e dura, dhe më thënë, më tregoni gjithçka. Puntata që unë jam lodhur të gjitha në fakt. Më e vështira, ose si eksperiencë. Nuk më pëlqen të ndoshta, ishte pikërisht tema e komunizmit. Pse? Po se unë jam shumë version amerikan, jam shumë liberale. Këto gjëra që të kufizojnë mua s'më pëlqejnë fare. Do më thënë jam shumë, nuk e di, ndryshe ndoshta dhe nga moshetarët e mija, jam pa komplekse fare. Si që tha dhe Ingridin, pëlqen të eksperimentoj, të dalë, të... Jam shumë ndryshe dhe njerëzve në të një herë, duke që nëse unë vin nga një vend provincial, si që është Dibra, ju duke si kur jam pak jashtë orbite, ndërkohë unë matë të timën jam shumë okej. Dhe ajo e komunizmit ishte pak okej, duhet të mbulohem. Ishte shumë e veçantë për ty, sepse ti solli tre veshje në një. Atë e kisha menduar që në fillim, që kur na u tha komunizmi, ideja ime ishte shumë e qartë se çfarë do bëja. Sepse në Dibër mund të them akoma njerëzit jetojnë me të vjetrën. Jo vetëm Dibër, Armin. Po them në Dibër se unë aty jam rrit. Kudo që të shkosh. Po pra, po unë aty jam rritur. Ka ato kulturat, ka... Edhe unë personalisht kam maj mend që kam pas para 3 vitesh, kam pas i lidhe me një amerikane. Edhe fakti që jetot në Kalifornia nuk do të thot që ishte liberale. Open minded, po.
po thuj se në çdo vend kanë ato parimet, kanë ato kulturat e vera. E vërtet. Nuk është se... Unë së kam djerë këtë në vëndin ku janë njëndur. Unë për shumë kam djerë shumë. Se kam djerë... Varë. Qyteti vogël pa diskutim të Pilena, po se kam djerë. Nështë kam bërë edhe brisën që shumë kështu liberale. Tani që themi, linë të Pilena, asë nuk bësh. Po dhe unë me shakan të një. Kurse unë personalisht kam simpati për me Maliaj. Me Maliot, nuk e di si thoni. Ti, ku ke pasur eksperiencën më të vështirë në Style Star, po dhe që ta mërzitur, në lidhje me gjithë shka, me veshin që s'ka shkuar, ndoshta si që duhet, me pikët, me ndonjë debat, me gjithë shka. Eksperienca, letë themi, jo e këndshme, ka qenë debati që u kryu në studio me QX-in, kurse ndër gjo që për momentalisht i kemi zjedh, ka pas gjithmonë sfida. Çfarë thua në Delit, që e kam zgjidhur dhe pastaj në çdo puntat me QX-in vetëm zihen. Çfarë ndodh me ju të dy? Jeni e ndjeni atë rivalitetin që jeni të dy vetëm dy çuna? Nëse se të paktën këtë lloj, duke qenë se janë diskutim armitën zuta për zi. Jo, po, jo, unë mendoj që këto të dy keq kuptohen me njëri tjetrin. Ose keq kuptohemi, ose keq kuptohemi, ose duhemi shumë. Jona dysh. Jo, unë mendoj që ju keq kuptoheni, se unë QX-in tashmë. Sepse ka një pozitivitet shumë të madh mes tyre në backstage, por kur janë atje ndoshta ndjeni atë rivalitetin e fortë. Edi janë të dy fiks idea. Dea në backstage na mbyt me dashuri, kur del këtu është tjetër njëri komplet. Kurse punimi më i vështirë ka qenë pjesa kur punova funeralin. Faktikisht ka qenë çdo detaj, çdo gjë e realizova vetë. Edhe mu desh shumë ko, mu desh shumë përbërë si ide gjona deri sa në momenti realizohet. Po kishte qenë shumë më mirë, ja kisha plasë me në agjensi funerali, kisha marrë, kisha si e direkt. Ja, po pasaj nuk do ishte ti, dhe ti prandaj i ke shumë interesante performancat. A të lodhim shumë për ti me nduar se e një nga personajet që mua më pëlqejnë performancat dhe tua? Momenti më i vështirë ka qenë punimi i funerali. Okay. Ka marrë goxha ko. Ishte një ide që më erdhi rastësisht, kupton? Sepse situatat apo veshjet apo gjërat që unë sjell sa herë pavarësisht faktit që njerëzit mund thonë i kopjoj, boj, unë personalisht nuk kopjoj asë lojgjoj, si që mund t'jem të pjesa flokve që nuk kopjoj asë herë, edhe në Star Star është. Pra, i kjo organike, po më thua. Janë gjore që për shumë, i moment mund t'jem e shok me miq, fiksohem me diçka, e lidhe... Edhe duat a përdor në një nga performanca. Edhe për cjell këtu e cjell Star Star. Do t'ju vinte kesh nëse s'do t'a fitonit juve Star Starën? Se nuk duaj që t'ju bëja të pyetin që do lumëtëroj, se pa tjetër që do lumëtëroj. Ma nuk do më vind të kish mos t'a fitoja, do më vind të kish mos t'a fiton të dikush që me të vërdet e meriton. Dhe do më vind të kish nëse do e fiton të dikush që realisht nuk ka si ndo një gjë, nuk ka si ndo një stil, nuk ka bërndo një revolucion dhe nuk është përpjekur. Atër do më vind të kish, por që t'a fiton të dikush që me të vërdet e meriton dhe jo unë, është shumë okej, se unë e kam cekur disa erë që nuk është se më intereson shumë të fitoj, më shumë se sa më intereson kjo rrugtimi, ajo që do marrë nga këtu, ty për shembull do të bëj shoqe. Ne jemi tashmë, po është vërtet. Kupton, dhe më shumë më interesojnë marrëdhëniet që do ruaj më vonë, dhe gjitha jo benefiti që unë marrë nga kjo emisioni. Dhe që vitin tjetër do veshësh Kjarën, se këte ka... Kjo nuk diskutohet. E ka kështu dhe të në që vitin tjetër do të aveshëm Kjarën. Po, dhe kaq. Nëse fitoria më e madhe është kur ti humbë, sepse atëherë e kupton se kur kishe gabuar, jo kur fiton. Ingrid, do të dojsh të afitoje pa tjetër? Do mërziteshe nëse do të afitoje? Pa tjetër. Unë kam përshtypjen që gjithë konkurentët që do shkojmë finale ose darim finalen, kam përshtypjen që janë konkurentë që kanë dhonë edhe e meritojnë të jenë aty ku janë, sepse nuk është rasti që të jesh finale, nuk ka se si. Në Style Star kam njohë shumë miq, shumë shok, shumë njerëz, kam pas debate, kam pas po më duket një, le të themi, sallat frutash nga gjitha, ka qenë kivi, luleshtrydhja, diçka mikse. Por, nga kjo Style Star,
kam dhe i kujtim shumë bukur, por që do e lo për puntatën tjetër, që ta them, sepse është vërtet një surprizë shumë e bukur. Më vjen mirë. Më vjen mirë në fakt që në Thelbe keni shijuar si eksperiencë. Pavarësisht debateve që mund të ketë një show, edhe pse mund të jemi zgjitur ose nga komentet e njerëzve pas puntatës së ligjërive. Juve ju pëlqen që të jeni njerëz në qendër të vëmendjes, për sa kohë keni planuar që të jeni pjesë e një show. Jo, kështu që duhet të mësoni edhe me komente. Herën e parë u mërzita unë tek matura. Herën e dytë thash, "Ok, vazhdoni, sa më shumë aq më mirë." Se realisht unë jam një ndër vajza që ka thujer më shumë tabu në fisin tim, dhe edhe atyre nuk më bëjsh të vonë, nuk e ti se pëso mërzita për komentet e njerës. Se ndoshta ishin më masive dhe ishin më masive më të egra, dhe ato asnjë nga komentuesit nuk të njeh personalisht, por komentojnë për ty sikur të kanë ndjekur gjatë gjithë jetës. Në fakt nuk e faj sepse ishin nga programe më ndjekura edhe në YouTube. Bon. Ajo e asaj mbrëmje, kështu që dhe ishin shumë agresive të gjitha. A jeni shumë vetëm fis armit? Kam. Kam shumë dhe ne jemi më shumë goca. Kështu që janë pak. Mirë, unë u kënaqa shumë me ju të dy. Shpresoj të takohemi përsëri, shpresoj shumë që të jeni edhe në finale. Sigur nuk e ndajmë dot. Kjo është një gjë që nuk e vendosim dot ne, por Armida pavarësisht gjithë mund të kem syzet e tua që të bëjë një mbyllje dinjitoze, siç më ka hije. Shumë bukura këto syze, kështu me syzet e Ingridit do ta mbyllim te Daily për sot. Ju pafshim.